Edhe këtë sezon veror, jo të gjitha plazhet janë të mbuluar me roje bregdetare dhe me kulla vrojtimi për të ardhur në ndihmë pushuesve. Për gjatë dijes bregdetare, ekipi Rodonit, Divjak, 70 km, shtrihet një numër i madh plazhesh. Një pjesë e tyre kanë ngritur kulla vrojtimi dhe kanë punësuar roje shpëtimi, por ka dhe nga ata që nuk e kanë bërë këtë shërbim. Gentian Marishta, specialist pranë agjencisë bregdetare, thotë se këtë vit janë trajnuar roje në Mal të Zi për të shërbyer në gjithë bregdetin, por janë jashtë shërbimit pasi bashkitë përkatëse nuk i paguajnë. Kullat nuk janë të mjaftueshme. Është një mungesë e theksuar e kullat vrojtimit, por dhe rojeve bregdetare. Ne si Agjenci Kombëtare e Bregdetit kemi trajnuar rreth 42 student të trajnuar dhe të certifikuar në Malzi për sa i përket rojeve bregdetare lifeguardve, ndërsa pjesa e madhe e tyre sot ndodhen aktualisht pa punë. Se kushteti vendor dhe bashkitë përkatëse bregdetare nuk kanë mundur të sistemojnë, nuk kanë mundur të plotësojnë hapësirat e tyre që menaxhojnë me kullat e vrojtimit. Ndërkohë në plazhet ku janë ngritur kulla vrojtimit dhe funksionojnë rojet bregdetare, gjithçka është marrë përsipër nga rezortet private. Dyturinë të trajnuar prej vitesh shërbejnë si roje në plazhet e Golemit. Mund të afrojmë ndihmën e parë për pushuesit. Çfarë ndihmë mund t'i japësh pushuesit, për shembull, mund t'i thosh që mos ikë shumë larg nga bregu, kur ka dallë, mund të afrosh pak më jashtë, mund të ndihmoj mos e me jet ski, mund të ndihmoj më shpejt nëse ka rast mbytje. Kur ka dallë ose kur është era fort, ato nuk do të futen. Edhe ne kemi ca flamurin, nëse e shikoni, flamur me ngjyra, nëse është flamur i kuq nuk do të futen, domethënë ndet sepse ka rrezik shumë. Nëse janë flamur jeshil ose portokalli, portokalli është me rrezik, ndërsa jeshil edhe mund të futen, nuk është problem. Nga natyrë pushuesit thonë se shërbimi rojeve bregdetare është domosdoshmëri. Gjithë shka mund është me ndodhë nëjë, këtu është e pa mund shme mësë me ndodhë dishka në ditë, ajo është e pa mund shme, po këtu do të intervenon dishka komuna ose bashkësia, si thoni ju, se unë e vinë nga Kosova, e këtu duhet me pas dishka ma regull. E pyetur për këtë situatë, bashkia Durrësit thotë se do të angazhohet për t'i dhënë zgjidhje problemit sa më shpejtë.